Këshilla për shëndetin, si të qëndroni të freskët gjatë nxehtësisë. Përgjatë stinës së nxehtë është teje e rëndësishme që të shmangni temperaturat e larta dhe të qëndroni të freskët. Ne po ju sjellim disa këshilla se si t'ia dilni mban me këtë. Mbani shtëpinë tuaj të freskët. Shfrytëzojeni ajrin e mbrëmjes që të freskoni shtëpinë tuaj dhe të largoni nxehtësinë që gjatë ditës është mbledhur në të. Qëndroni larg të nxehtit. Shmangni temperaturat e larta sidomos gjatë ditëve më të nxehta, kryesisht rreth orës 11 deri në orën 14, kur dielli është më i fortë. Mos i lejoni fëmijët dhe kafshët që të qëndrojnë në vap. Rëndësia e ujit. Mbani trupin tuaj të freskuar dhe të hidratuar. Përdorni rroba të lehta dhe të gjëra. Bëni dushe të ftohta dhe vazhdimisht kujdesuni që të pini ujë, por shmangni alkoolin dhe kafeinën. Është tepër e rëndësishme.